Dy ditë pas vendimit të kolegjës zgjedhore, cili la në fushi vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që shpalur Zimbaçën fitues në garën e Tiranës, trojka ambasadorve apelon palët politike të ruajnë qetësinë dhe të presin certifikimin e zgjedhjeve. Përmes një deklarate të përbashkët, kryetari i prezencës së OSBE-s në Shqipëri, Eugen Wolfart, ambasadori i SBA-s Aleksandër Arvizu dhe kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian, Ettore Sequi, e cilësojnë si thelbësore që palët të përmbahen dhe të vënë interesin kombëtar mbi atë vetjak. U njohëm me vendimet e Kolegjit Zgjedhor Shqiptar, si organi më i lartë ligjor që gjykon apelimet zgjedhore. Është thelbësore që të gjithë palët të veprojnë pas këtij vendimi, në mënyrë të qetë, të pjekur e të përmbajtur, duke vënë interesin kombëtar përpara çdo lloji interesi partizan vetjak. Dhe në kohën kur Partia Demokratike feston fitoren dhe Partia Socialiste lëshon akuza ndaj drejtësisë për vendimin në disfavor të saj nga Kolegji Zgjedhor, ambasadorët bëjnë thirrje për durim, derisa KSZ të certifikojë zgjedhjet. Po aq e rëndësishme është të gjithë palët, partitë politike dhe qytetarët, të presin derisa rezultati përfundimtar të këtyre zgjedhjeve të certifikohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, siç kërkohet nga legjislacioni shqiptar. Përballë deklaratave të palëve për sa i përket numërimit të votave, atyre të kontestuara dhe të hedhura në kutitë e gabuara, si lezimi vullnetit të çdo zgjedhësi, ambasadorët nënvizojnë se në 8 maj, qytetarët e Shqipërisë votuan për kandidatin e zgjedhur prej tyre, dhe ky zë tashmë duhet të dëgjohet dhe të respektohet nga të gjitha partitë politike. Ambasadorët, të cilëve ju desh të vijnë edhe në rolin e vëzhguesve gjatë numërimit të votave për kryeqytetin, teksojnë se do të ndjekin nga afër përmbylljen e procesit zgjedhor dhe shpalljen e rezultateve përfundimtare. Në fund të deklaratës, ambasadorët kujtojnë se misioni i vëzhgimit të zgjedhjeve, i OSBE-ODIR, do të vlerësojë të gjithë procesin, vlerësimi i cili do të ndërtohet duke pasur parasysh shqetësimet e ngritura në deklaratat e tyre të mëparshme.